SPAK ka përmbyllur fazën arrestimeve të disa zyrtarëve të policisë së shtetit, biznesmen, element të krimit organizuar dhe një herazi ka dhënë fund fazës së kontrollit të disa banesave në Tiranë, Kukës, Laç, Velipoj dhe Shkodër. Në total janë 14 masa sigurimi, ku disa prej tyre janë ekzekutuar nga policia, ndërsa disa janë shpallur në kërkim. Akuzat janë për vrasje me paramendim kryer në formën e grupit të strukturuar kriminal, sigurimi kushteve për të kryer vrasje, korrupsion, shpërdorim detyre dhe nxjerrje sekretit hetimor. Ndërsa shumë persona, mes të cilëve Safet Bajri, Lir Bajri, Erogen Vaso, alias Mbrojovic e të tjerë, janë shoqëruar në ambientet e policisë, të cilët pas janë marrë në pyetje më pas u lanë të lirë. Gjithashtu mes emrave që tërhoqën vëmendjen mediatike të këtij operacioni, ishte arrestimi i biznesmenit Pullum Gjoka, drejtues të prokurorisë së Kuksit Xhevair Lita dhe ish drejtuesi i grupit të operacionales Olti Bistri. Por padyshim ky operacion merr vëmendje edhe për shkak të implikimit të emrit Ervis Martinajt, i zhdukur prej një viti pa gjurmë, dhe Behar Bajrit, drejtuesit kryesor të grupit Bajri në Shkodër.